S'na dëgjon njeri. Ne tham, jo. Tash tu ka hapur. Nuk na dëgjon njeri. Ndiz mikrofonin. Nuk na dëgjon njeri. E hëngër presionin direkt, ë? Dihet një gjok shumë e lehtë boll, po. Djem, vishni rroba banje dhe shkoni në saun. Hajde. Se pas ke tre, mi qikë. Ne. Hajde. Çuna. Atëherë. Banor. Pasi zbulua datën e finales së madhe 19 prill, vëllai i madh ju fton të argumentoni me sinqeritet për finalistët. Pa e përfshirë veten tuaj. Që? Sot e kom e null sot. Pa, për inteligjencë. Secili me radhë do të ketë 5 minuta kohë, do e keni në video wall, për të thënë se cilët banor e meritojnë finalen sipas jush, Sa banor? 4. Duke dhënë edhe arsyet përkatëse. Pra, secili ka 5 minuta kohë të emërtoj 4 banor që sipas tij mund të shkojnë në finale dhe pse. Okej, ti kemi një sekond tualet? Gjesti, rregullo mikrofonin. Dhe më thonë me sinceritet plot, po shkruaj. Po. Po. Ta që jenë fake, a? Unë e ndërpresoj edhe nuk përgjigj. Bravo. Se i dalloj. Edhe nuk e tham as unë. Po. Vllai i madh. Ata që jenë fake, a? Nuk përgjigjen sakt, unë nuk përgjigjem. Po. Se dhe unë me thonë për shembull dhe shojozin final, unë me rrajt. mikrofonin. Po, me rrajt. Right. Kështë të mungu pa bashkë, po, po, po. Haja, provej se që ku bo. Okej. A më edhe një? Çfarë është? Një. A, jo. E kom nxjerr. Valla e pishman, në është ai bjen. Pishman? Po, zë, po, valla. Që se hanin gëzuar me Bajramin. majonez është, gëzuar Bajramin. Po. Gëzuar mos i gerta s'na la me shiju. E kishte numrin? E kishte numrin? A ka pulsa ajo? Tani jo. Shumë e mirë. Ka nxjerr.